që ti nuk ke qenë fare këtu, lutem, a mund ta mbaroj? Ndërkohë që ti nuk ke qenë fare, shoh se po flas me ty. Ndërkohë që ti s'ke qenë fare këtu. Po vllai i dashur, ti s'ke qenë fare këtu. Këto janë tema që ne kemi diskutu, ridiskutu në shtëpi, në prime, dhe ka kalu 20 prime. Ignorant. O vlla, ky po i përmend 20 cigare. prime. O vlla, Në ky qoftë se cigare, ke ky diçka, Artani tha unë të Dëgjoj mban se ty cigare. Këtu e diçka tregon që ti ke diçka personale, sepse ti në qoftë se hyr tani duhet të merresh me një situatë të tanishme, sepse ti Mateo, po fal një sekondë, pra, ti Mateo nuk e njeh Artani i fare. përmendi cigare, është Në momentin, po pra, po në momentin që ti mu nuk më njeh fare, nuk mund të më thuash mua aty ti ke zero karakter apo emri jot vlen zero. Kur unë s'po të flas fare. Unë po bëj, unë po bëj bisedë re, po s'merr vesh. A ke nevojë për avokat? Mirë, merr avokatin se me deklaratë, pa deklaratë, me deklaratë, pa deklaratë, ti s'merresh dot me mua. S'merresh dot me mua. Ti je tu fol diçka për Brkenën. Jo, jo, po flisnim gjë tjetër ne. Po kështu është kur je out fare. Do shkoj gjej mendtë tuaja. Do shkoj gjej mendtë tuaja. Me avokat? Me zanin tan. Me avokat? Po, me për punë cigare çfarë? E ka bërë tani, o dërdiment. Po, po pse ja Po përmend? s'merr vesh ti. O sërtyk. Se zani jot e një gjuhë. Byrazeri jot. Po pse Byrazeri jot ikni, ma? Artan Kola, Hajde te çua. baca. Byrazeri jot, rri me Hajde te baba byrazerin. Lois. Po ish. Rri me byrazerin. Me vërtet po qan ajo? Për zotin dëgjova Ka tu të gjë sëmu, thash, po vi herë se çka ka ndodhur, se unë s'kam vdek ala. S'ka vdek baba i Lojës, ej! Qetësoju! O, e shkreta. Ej, mund të kem mësu naj dëmtim këtu mram, të marrë orën. E, po s'di nuk e Si bëna. se thuj va, gjam ta merrsha krejt. Më fal. Po shime si u bana? A më pes si u rrëzova? E? Po ke boj Si gjoja e baldoz. gjithë njerë. Bra! E atëherë që u vrave tamam, nuk u nive fare. S'u niva. Po ej, unë po them isha të maru, ai më thotë mua, je në rregull. Ai më thotë, je në rregull o get. Ti s'do Po i pa. ke le djalë më na lerati Ti thash. tu pa të thoj, ti. Desha me i thënë, apo na lënë rat, po unë isha skandal fare. Ai më thotë, je mirë.